zi ose me mbiemër të ndryshuar e jeti dhe Ervin Mata. Për Ervin Matën, ne kemi folur shumë herë, është personazhi kryesor i përplasjes në zonën e Ish-Bllokut në 4 tetor të vitit 2018, aty ku ndodhi masakra në një nga lokalet, sigurisht që ne kemi raportuar. Gjersisht në news, po. Kemi raportuar në news, kemi patur edhe pamje, kemi patur edhe detaje. Në atë kohë, Ervin Mata u përplas ashpër me Ervis Martine, pati një përplasje me armë me spalve, mbeti i vrarë Fabian Gaxha, u plagos Ervis Martine dhe Elion Hato. Për këtë ngjarje Ervin Mata, që në fakt në atë kohë u përdor emri i këngëtares Elvana Gjata, e cila mund të ishte shkaku i ngjarjes, që në kryetherës unë personalisht, por edhe News 24, e bëri të qartë që Elvana Gjata nuk ishte asnjë lidhje me atë histori, por ishte një përplasje në fuqën e narkotrafikut. Pra përplasja mes dy grupeve kriminale kishte ardhur për shkak të trafikut të drograve të forta, megjithatë dënimet në finale ishin të mërësisht të leta. Edhe me Vjor Bilo, që ishte ish oficer i forcave speciale ish komando, u dënua me një dënim që sharak, sepse u konsiderua si një vrasje e aty për atyshme dhe nuk u hetua më gjatë për arsye që mbetet i jetoj tashmë prokuroria posaçme. Pra ky është Ervin Mata, është konsideruar një personazh dhe faktor kryesor në trafikun e drogave të forta nga Amerika Latina apo Amerika Jugut në drejtim të vendeve të Bashkimit Evropian. Ai nuk qëndron në Shqipëri pjesën më të madhe të kohës. Këtë ver ka qenë vetëm një ose dy herë në periudha të shkurtra dhe mendohet që ka qëndruar kryesisht në Argentinë, Bolivi dhe tjera me radhë. Djali Zotit Breçani, sepse duhet asqaroj, Zotit Breçani ka lidhje krushie me Ervin Matën. Motra Ervin Matës është partneri djalit të Erzen Breçanit, i cili po ashtu i biri është i shpallur në kërkim ndërkombëtar. Edhe djali Zotit Breçani dyshohet jeti përfshirë në çështjet e trafikut të drogës. Pra secili dyshuar ka vepra të ndryshme penale nga tjetri. Dhe është në kërkim, nuk është kapur ende. Po ka një rus që është në narkotrafiku, patjetër. Po shkojnë tani tek grupi të gjithë. Absolutisht, sepse të gjithë janë të lidhur në episode të ndryshme, por në thelb lidhen tek njëri. Tani kush është personazhi surprizë për median shqiptare? Është një personazh të cilin unë kam njohur disa vite më parë. Për herë të parë kam hasur me dokumenta zyrtare në vitin 2014, kur autoritetet e Maqedonisë së Veriut e kanë përmendur dhe më herët që dyshoi që mund të kishte lidhje me zhdukjen Ervis Martinajt, është Bujar Gërmizi. Bujar Gërmizi është ish oficer i forcave speciale, ish gardist në Gardën Republikës, shoqërues në disa personaliteteve, ministra apo ish ministra dhe ish ministra të kohës, pra në kohën që ka nisur aktivitetin kriminal, ishte arrestuar në Maqedoninë e Veriut në atë kohë për çështje të trafikut të drogës, u arratis në një arratisje spektakolare nga burgu, pati një përpjekje titanike të autoriteteve atje për të arrestuar, ai hyri në Shqipëri dhe kërkoi që të hetohej, pra dosja të sillej këtu. Autoritetet maqedonase, pra të Maqedonisë së Veriut, nuk pranuan, duke kërkuar që Bujar Gërmizi të arrestohej dhe më pas ata mund të sillin dosjen. Dhe ka patur një përplasje shumë të fortë, por duke qenë se ishte i tërhequr në veri të vendit, duke sikur nuk tërhoqi shumë vëmendjen e mediave të tjera. Më herët në 99-ën, për shkak të punës së tij në Gardën Republikës, dyshohej për një grabitje të bankës së kursimeve në atë kohë në shuma të konsiderueshme, flasim për 99-ën, nuk është një ngjarje ditës sotme që vlerat nuk ishin, pra një vlerë 300 apo 400 milion lek në atë kohë ishte një pasuri marramëndse. Në atë kohë u arrestua, u dërgua në burg në Prizren, pati revolta brenda burgut në Prizren, pra është një personazh me lidhje shumë të forta. Kohët e fundit mendohet që ishte lidhur me disa grupe kriminale dhe vepronte bashkë me ta. Është i futur thellë në trafikun e drogës dhe këtu bëhet lidhja edhe me Ervin Matën. Po ashtu, spaku është duke hetuar edhe në lidhje me dyshimet për zhdukjen Ervis Martinajt apo për ekzekutimin.